Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Nisë nga një hadith i njohur i profetit alayhi salatu wassalam, khairukum li ahli, më i miri nga ju, më i miri me familjen e tij. Pra në këtë hadith profeti alayhi salatu wassalam tregoj se kush nga muslimanët është më i miri. Dhe përmendi se më i miri është më i miri me familjen e tij. Pra ai për të cilit ka hajër, ka mirësi familja e tij. Por e që një familje të ketë hajër, të ketë mirësi, pra bashkimi i antarëve të familjes të mos jetë thjesht për plotësimin e nevojave fizike, materiale, por edhe më tepër, pa tjetër që duhet të ekzistojnë disa çështje që e bëjnë një familje, familjen islame, jo vetëm të qëndrueshme, por edhe të frytshme. Të frytshme për vetë antarët e saj në radhë të parë, por të frytshme edhe për shoqërinë. Të frytshme në dynja, por frytet e saj të merren, të vilen edhe në ahiret, me shpërblimet e Allahut të lartësuar dhe hyrjen në xhenet. Khairukum li ahli, më i miri nga ju, më i miri me familjen e tij. Edhe që ti jesh me khair, me mirësi në familjen tënde, së pari kërkohet vetë mirësia. Pra kërkohet që vetë njeriu, antari i familjes, të jetë vetë i mirë në radhë të parë, të ketë mirësi. Prandaj profeti alayhi salatu selam porositi dhe orientoi si djalin dhe vajzën që janë në prag të martesës, se si duhet ta zgjedhin bashortin e tyre. Pra na tregoi neve se themelimi i familjes dhe hajri i saj arrihet që përpara formimit të saj. Cilët janë? Kur vetë dy themeluesit e familjes, bashortët, kanë mirësi në veten e tyre. Thotë së pari në hadithin e tij, idha atakum men tardauna khuluq dinahu wa khuluqahu fazawiju wa illa taf'alu takun fitnatun fil ard wa fasadun 'arid. Nëse ju vjen ju pareqitet dikush të cilin ju ja pëlqeni fen, ja pëlqeni dhe moralin, martojeni atë. Sepse nëse nuk e bëni, do të jetë fitne. Edhe do të jetë shkatërim në tokë. Këtë hadith, profeti alayhi salatu wassalam ja drejton kujdestarit të vajzës. Të asaj vajze që dora saj kërkohet për martesë. Dhe i përmend kriteret e bashortit. Thotë, nëse vjen dikush që ju ja pëlqeni fenë dhe moralin, pra këto dy komponent, këto dy cilësi ka të mira, është i mirë në fe, në bindje ndaj Allahut, në realizimin e obligimeve, detyrimeve ndaj Zotit e ti, është i rregullt në fenë Allahut, largë gjunaheve, por ka edhe moralin e mirë. Atëherë nuk ka më të mirë se ky. Martojeni, thot profeti alayhi salatu wassalam. Jepjani. Sepse nëse nuk e bëni, do të ketë fitne dhe shkatrim në tokë. Në që mënyrë, nëse baballarët, kujdesarët e vajzave në prag të martesës, kanë si kriter kryesor të kë bashorti për vajzën e tyre të jetë i pasur, atëherë çfarë do të ndodhë? Do të ndodhë që duke pritur të vijë dikush i pasur, apo duke pritur që a gjej bashortin të pasur, do të kaloj një kohë që vajza mbetet beqare. Pra ka hyrë në moshën e martesës prej kosh, shtyhet martesa, shtyhet, ndërkohë që ka plot djemtë të rinj, nuk janë të pasur, por kanë fenë e mirë, kanë moralin e mirë, që mbesin pa martuar, sepse kushtet e kujdestarit vajzës nuk janë ato që orientoi dhe këshilloi profeti alayhis salam, por janë anët materiale. Dhe vonohet martesa e vajzës, vonohet martesa e djalit.
Atëherë kjo mund të jetë shkak, bëhet shkak që të rinë të bie në fitnën e zinas. Edhe kur ndodh fitnja e zinas, ndodh shtatërim në tokë. Ndodh shtatërim në tokë. Ka baballarë që i shtyjnë martesat e vajzave të tyre, duke pritur t'i vijë dikush me lekë. Babai i shtyn, por vajza nuk e shtyn, e ka gjetur. Shoqërohet me të, rri me të, flet me të, Allahu na ruaj. Edhe pasaj kur babai i gjen dikënd, ai thotë jo babai, kam gjetur unë, prej kohësh. Dhe ai nuk është as i pasur, siç ndroi babai e tjerë. Cila ishte dobia e vonimit martesës? Cila ishte dobia e refuzimit të propozuesve që kanë fe të mirë, që kanë moral të mirë? Vetë se shtatërim, vetë se fitne. Dhe më pas, gjithashtu profeti alayhis salatu wassalam orientoi edhe djalin që kërkon të martohet. I hërtoi të dy anët, sepse të dy janë themelues të familjes. Tun krahu al mar'atu li arba'a. Gruaja propozohet për martesë për një nga katër arsyet. Li jamal li maliha, li jamaliha, li hasabiha o li diniha. Ose për shkak të pasurisë që mund të ketë, gruaja e pasur e lakmojnë për shkak të pasurisë, pra kriteri kryesor tek propozuesi është pasuria, për shkak ose për shkak të bukurisë. Pra synon bukurin të kajo, ose për shkak të priardhjes së mirë që mund të ketë, pararësit e saj, familjarët e saj, njërës me pozit, të njohur, të shuar, me influencë e tjerë, ose për shkak të fes, imanit që ajo ka. I tregoj profeti alayhis salatu së marsyë dhe më pas çfarë tha, fadhfar dhe të din të ribet jeder, zgjidh fen, zgjidh kriterin e fesë, që të fitosh. Pra kriteri kryesor që një djalë duhet të ketë kur propozon një vajzë për martesë është feja e saj. Ky diet kryesori është imani i saj, është besimi i saj, është përqendrimi i saj në fenë Allahut të lartësuar. Dhe gjë që të thotë se po të vinë re këto dy hadithe. Profeti alayhis salatu wassalam përsa i përket djalit, burrit, përmendi dy kushte, fenë dhe moralin, ti ketë mirë. Kurse tek gruaja përmendi një kusht, fenë e saj. Kjo për faktin se patjetër që tek gruaja do të hasësh mangësi. Mangësi që janë të natyrshme. Ashtu e krijoi atë Allahu. Mangësit e cilat shkojnë për shtat me pozicionin e saj në familje, me detyrat dhe përgjegjësitë e saj në familje, për shtatën. Përmendi vetëm fenë. Dhe në një hadith tjetër profeti alayhis salatu wassalam thotë innal mar'a khuliqat min dil'a wa inna a'waja shay'in fi dil'a a'lahu. Fa in dhahabta tuqimuhu kasarta wa in taraktahu lam yezel awad fastawsu bin nisa. Gruaja është krijuar nga brinja. Pra nga brinja, dhe brinja është e përthyer. Brinja krahërorit nuk vjen e drejtë, është e përthyer. Dhe pjesa më e lartë e saj është e përthyer. Pjesa më e lartë e saj, pra ajo që arrin që të përthyerja, aty është përthyerja më e madhe. Nëse ti do të përpiqesh ta drejtosh, pa profeti Alisem do ta thyesh. Pra gruaja ka disa mangësi që janë të natyrshme në krijimin e saj. Dhe mashkulli, duke qenë se ka një masë të plotësimit më të madh se gruaja, jo vetëm në fizik, por edhe në cilësitë e tjera, nuk duhet të kërkojë që ta barazojë gruan me të në këtë gjë. Tjetë edhe ajo në fizikë si aji, tjetë edhe ajo në ato cilësi që Allah i ka dhënë për parësi si aji. Sepse çfarë do të ndodhë? Jo vetëm që nuk do të realizosh dot, por do të ashtatrosh atë femër. Do të ashtatrosh atë grua.
E nëse e lë, ajo e tillë do të mbesë, thot profeti alayhis salam. Pra do të mbesë natyrën e saj që e ka kriju Allahu. Prandaj silluni mirë me gratë. Pra përparësia që të dha Allahu i lartësuar është që ta trajtosh mirë, të kesh durim dhe butësi në mangësitë e saj. Tu flasim për mangësitë që janë të natyrshme në krijim, nuk po flasim për mangësi që janë shkelje fetare dhe kërkojnë të korrigjohen. Patjetër duhet të korrigjohen. Po, po flasim për mangësi që tolerohen. Edhe burri nuk ka pse të kërkojë të gruaja me ngul në mënyrë të vazhdueshme, me presione për mirësimin e saj në këtë gjë. Sepse nuk mund ta bësh. Për shembull, nga këto gjëra është xhelozia e tepërt që ka një grua. Shuhën gratë për xhelozinë e tepërt. Dhe nëse ti do të përpiqesh t'ja heqësh këtë gjë, mund të ndodhë që ta dëmtosh atë. Apo cilësitë e tjera që i ka të natyrshme në krijimin e saj. Por gjithashtu vëllezër, nga këto hadithe që përmendëm, përsa i përket të cilësive të burrit, cilësive të gruas që janë themeluesit e familjes dhe pa mirësin në vetvetet e tyre nuk mund të arrijë edhe hajri mirësia në një familje, vëmë re se prindi apo kujdestari i vajzës duhet të zgjedhë për vajzën e tij ditën që i përshtatet asaj. Për shembull, nëse vajza është e dhënë pas leximit dhe mësimit të Kur'anit, është hafize për shembull. Vazhdimisht mëson, lexon Kur'an, u mëson të tjerëve e tjerë, duhet të zgjedhë për të një bashkëshor që edhe ai është i dhënë pas Kur'anit. Dhe jo të zgjedhë një bashkëshor që nuk ka një kontakt të mirë me Kur'anin apo në adhurime të tjera. Sepse kjo gjë do të ndikojë negativisht tek ajo. Për shkak të influencës dhe ndikimit më të madh që ka burri tek gruaja. Por edhe nëse vajza, gruaja ka mangësi, atëherë nuk duhet të zgjedhë për vajzën e tij një bashkëshor po me mangësi. Por të përpiqet të gjejë një bashkëshor të mirë në fe që di të influencoj pozitivisht që ta përmirësoj vajzën apo motrën e tij në fe. Ta përmirësoj mangësinë e saj në fe. Por kështu edhe djali musliman. Kur zgjedh dhe propozon një vajzë, së pari nuk duhet të harrojë se në një ditë të afërt kjo grua që kërkon të martohet me të, nuk është thjesht bashkëshortja e tij, por do të jetë edhe nëna e fëmijëve të tij. Do të jetë nëna e fëmijëve. Pra do të jetë ajo që do të qëndrojë gjatë me fëmijët e tu, do të edukojë ata, do të ndikojë tek ata. Nëse është e mirë, është hajër, mirësi, po nëse nuk është e tillë, cili do të jetë formimi i fëmijëve, cili do të jetë feja dhe morali i fëmijëve në të ardhmen? Nuk do të jetë i mirë. Sepse vetë edukatorja ka mangësi në këtë gjë. Dhe kur nuk e ka mirësinë në veten e saj, si mund t'u aportojë të tjerëve? Është e vështirë kjo gjë. Tjetër gjë e cila ka rëndësi, gjithashtu në një ajet kuranor Allah i lartësuar thot: "O kana abuhuma saliha." Në surën Kef, ku përmendet një fragment nga historia e Hidrit me Musajin alayhi salam, thot Allah i lartësuar: "Dhe babai i tyre ka qenë njëri i mirë, besimtar i mirë." Pra shkaku pse ata dy ata jetimë gjetën thesarin, kush ishte? Allahu e ruajti, e mbuloi thesarin e tyre, e mbrojti nga njerëzit e tjerë që mos e shihnin, mos e gjinin, mos e merrnin, dhe e ruajti derisa ata merrnin pasardhësit që ishin të aftë, të rritur në moshë për ta përdorur në mënyrën e duhur. Cili ishte shtarku që Allahu e ruajti? Sepse babai i tyre ishte i mirë. Pra mirësia e prindit reflekton tek dhe reflekton hajër dhe mirësi edhe të pasardhësit. Thot Ibn Kathiri rahimahullah, baba i tyre të bëtë fjarë, thot, për gjyshin e shtatë. Subhanallah. Shihni se erun Allahu mirësin e njeriut.
Për gjyshin e 7, pra pas 7 brezash, caktoi Allahu i lartësuar që këta ta gjenin pasurin dhe ta shfrytëzonin pasurin e para ardhësit të tyre. Shini sa gjatë e ruajti Allahu i lartësuar. Dhe nuk e humbi hajrin dhe mirësinë e para ardhësit të tyre. Por që gjë reflektoi dhe pati frytet e dobi tek brezat pasardhës. Ibn Mesud, radiallahu ta'ala anhu, falej natën dhe e zgjasë namazin e ti. E zgjasë sejdën dhe i thonë të djalit e ti, e bëj për ty o djali im. Pra që Allahu të ruaj pasardhësit e mi. Pra, prindi, për pare se të kërkoj mirë, që fëmijët e ti të jenë të mirë, duhet të kontrolloj edhe mirësin të vetja e ti. Nuk duhet jetë thjesht urdhërues, por duhet jetë edhe model, pa folur, pa urdhëruar. Duhet jetë model, duhet jetë ndikues, jo vetëm me urdhër, bëje, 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 mos e bëj, mos e bëj. Falem e zgjas sejdën për ty o djali im. Pra përpiqem të jemi mirë që Allahu të ruaj ty. Por që Sejid ibn Xhubejr, Sejid ibn Musaib, rahimahullah, sa herë që falej natën e zgjasë namazin e tij të natës dhe më pas i drejtohej djalit të tij dhe i thonte, unë me anë të këtij namazi të gjatë që fal, shkaku që e zgjas është sepse dua që Allahu të ruaj dhe të përmirësoj ty. Pra shini sa bukur ishin kuptuar të çështjet të parët. Me anë të këtij adhurimi të gjatë që unë përbëj, dua nga Allahu që frytet e ti të reflektohen të të përmirësimi dhe të të ruajtja jote. Prandaj thamë që një familje të të hajër, të të mirësi, kërkohet së pari që të mirësi të kenë dy themelusit e familjes, bashortët, mënyrë që të hajër, edhe pak të shiluar të, edhe nëse nuk jeti, prezent, për shkak se ti je mirë, Allahu të mirësi tënde e reflekton tek fëmijët e tu. Siç ishte ajeti kuranor dhe babai i tyre ka qenë i mirë, tha Ibn Kathiri gjyshi i 7. Mirësia e vendit është një tjetër çështje që me të cilën arrihet hajri në familje. Dhe qëllimi me vendin këtu është ambienti familjar, shtëpia. Shtëpia nuk është thjesht një vend ku ti ushqesh, flen, shplodesh dhe më pas ikën. Ambienti familjar është bërthama e shoqërisë. Është vendi më ideal ku fëmia që në vegjëli merr edukimin e tij. Merr formimin e tij. Sado që mund të vinë në xhami, prap qëndrimi në shtëpi është më i madh se qëndrimi në xhami. Shoqërimi me prindrit është më i madh se sa shoqërimi me xhamatin e xhamis. Koha që kalon në shtëpi është më e madhe se koha që kalon në xhami. Prandaj prindrit duhet përpiqen që shtëpiat e tyre të jenë vendet e hajrit. Por s'mund të jenë vendet e hajrit shtëpiat nëse në to shfaqet veprohet gjunafi lirshëm. Siç mund të jetë në përmjet të ekraneve të televizioneve, ku prindi sheh programe, filma që përmbajnë harame, prej larkurisis, femrave të zbuluara, muzikës, veseve, fjalorit banal, orientimeve të gabuara që u jepen fëmijëve, dhe më pas të pretendosh që të kesh hajër dhe mirësi nga Zoti në familjen tënde. Njëherë ku profeti alayhis salam hyri në shtëpinë e tij pa perde me figura frymorësh. Dhe urdhëroi Aishën radhiyallahu ta'ala anha që të hiqte dhe i hoqi Aisha radhiyallahu ta'ala anha duke i prerë copa-copa dhe duke i bërë simbulesa e stikësh për të mbështetur. Pra me një herë, kër i gjoj, me një herë e hoqi, e ndryshoj,
profeti alayhi salatu selam një gabim që ishte në shtëpinë e tij. Edhe fëmijëve kur i le të shohin ndonjë program të tyre, kujdes, se përgjithsisht programet për fëmijë nuk shpëtojnë nga gjunafet. Ku gjunafet më të rrezikshme, përveç muzikës që shoqëron e tjerë, përveç fjalorit banal që edhe përdorin, edukatës, komunikimit të keq që përdorin personazhet me njëri tjetrin, janë edhe idejt antifetare. Idejt kundra vlerave dhe virtyteve. Veset që përhapen. Dhe të janë gjunafe që ndodhin në një familje dhe të cilave prindi musliman duhet të tjetë. Në një hadith profeti alayhi salatu selam thot: "La taj'alu buyutakum qubura inna shaytan yanfir min al-bayt alladhi tuqra'u fihi surat al-Baqara." Shtëpitë tuaja mos i shndroni në varreza. Shejtani largohet nga ajo shtëpi në të cilën lexohet surja Bakara. Pra adhurimi në shtëpi, kryerja e adhurimeve në shtëpi, pra është një mirësi që ndikon tek antarët e familjes. Prindi musliman e mëson fëmijën e tij që kur të hyjë në shtëpi të hyjë me bismillah. Kur të hajë ushqim të fillojë me bismillah. Sepse siç na ka mësuar profeti alayhis salam, kur njeriu hyn me bismillah dhe fillon ushqimin me bismillah, shejtani thot shejtanëve të tjerë, ju ndër të shtëpi as nuk mund të hyni dot dhe as nuk mund të ushqeheni dot. Por nëse nuk i thot këto, atëherë shejtani u drejton shejtanëve të tjerë, gjetet vend për të strehuar, por gjetet vend edhe për të ushqyer. As prindrit kujdesen që në shtëpiat e tyre të mos hyjnë gjëra që janë të dëmshme, qoftë edhe insekta apo gjallësa që janë të dëmshme. Mundohen ta bëjnë pasër, të bllokojnë çdo gjë që mund të hyjë në to dhe të jetë rrezikshme për shëndetin e tyre. Dhe nuk kujdesen që të ndalojnë hyrjen e shejtanit në banesën e tyre, që është më i keqi, më i rrezikshmi. Pra nuk vetë nuk hyjnë me bismillah. Fëmijëve të tyre nuk mësojnë këtë gjë të hyjnë me bismillah, apo të ushqehen me bismillah, apo të kenë llojet e tjera të dhikrit, apo të përhapin selamin. Fa innaha barakatun alejtu ala ahli beytit, tha profeti alayhi salatu wasalam. Sepse selami, pra dhënia e selamit, është bereqet për ty dhe për familjen tënde, tha profeti alayhi salatu wasalam. Pra bereqet, hajër, mirësi. Nëse në një familje muslimane lihen pasdore edhe këto gjëra që janë të thjeshta, por që kanë këto dobi madhështore, atëherë si mund të vi hajri? Si mund të vi mirësia? Veprohet gjunafi dhe lihen veprat e mira. Nuk mund, nuk muslimani, prindi musliman, qoftë babai, qoftë nëna, nuk duhet t'ja tolerojnë as vetes të tyre, por as edhe fëmijëve të tyre, për hapjen apo veprimin e gjunaheve në banes. Çështja tjetër është mirësia në fjalë. Pra, antarët e familjes komunikojnë me njëri tjetër me fjalë të mira, me fjalë që janë edukative, që përçojnë mesazhe pozitive. Wal kalimatu tayyibah sadaqa. Fjala e mirë sadaka, tha profeti alayhis salam. Sadaka për ty, sadaka për të tjerë që i drejtohesh me të. Dhe pra antarët e familjes i drejtohen njëri tjetrit edhe me fjalë që shprehin dashurinë për njëri tjetrin. Siç i drejtoi profeti alayhi salatu selam ndonjëherë Aishës radhiyallahu ta'ala anha: "Ya binte Siddiq, o vajza e Siddikut. Ya Humaira, o i bardhoshe." Pra i drejtoj me terma që shprehin të nëjësi për të, që shprehin dashuri për të, që shprehin afrimitet për të. Pra terma të tjilë që përmbajnë kuptime të bukura të mira, që ndikojnë në forcimin e marrëdhënieve, duhet të gjallërojnë brenda ambientit familjar. Dhe jo të drejtojsh me epitete negative,
ti drejtohesh fëmijës me epitet negativ. Mund të jetë i lëvizshëm, mund të jetë i zhurmshëm. Dhe thret, o rrugaç, o maskara, bjerte, bjerate. Nuk ka hajër në të. Nuk ka mirësi në të. As fëmijë nuk e ndryshon, as nuk e edukon, dhe hajërin dhe mirësin nga familja të ngron. Sepse nuk është fjalë mirë. Sharja, ofendimi, drejtimi i njëri i antarëve familjes me njëri tjetrin në këtë mënyrë nuk është fjalë e mirë. Gjithashtu, profeti alayhi salatu wassalam, kur pyetej se cili ishte njeriu më i dashur për të, këtë thoshte, për njeriu në familjes, Aishën, radiallahu ta'ala. Pra shini sa e fort ishte lidhja familjare në familjen e profetit alayhi salatu wassalam. Dashurinë më të madhe e kishte për antarët e familjes. Sepse kjo është realisht edhe lidhja më e fort në shoqëri. Ku do të shkosh, me këtë do të shoqërohesh, dashurinë dhe lidhjen që kanë antarët e familjes me njëri tjetrin, që tjeti me familjen tënde, nuk do të gjesh në asnjë ambient. Atë dashuri të pasër, të sinqertë, atë afrimitet të madh, atë përmallim të madh, që ndjenjë antarët e familjes për njëri tjetrin, nuk do të gjesh në asnjë vend tjetër. Atë përkushtim që kanë antarët e familjes për njëri tjetrin, nuk do të gjesh në asnjë vend tjetër. Një dhe përkushtimi sinqert, pa interes. Por buron natyrshëm, nga dashuria, nga dëmshuria, që kanë antarët e familjes për njëri tjetrin. Prandaj është e rëndësishme që edhe prindërit, kur komunikojnë me njëri tjetrin, mund të ketë momente që acarohen. Pra debati kalon nga një bisedë dhe zë normal mund të acaroj. Nuk bën që ta ofendojnë njëri tjetrin, apo t'ja ngrenë zërin njëri tjetrit në sy të fëmijëve. Pse? Sepse kjo gjë e ul pozitën ose të nënës ose të babait në sy të fëmijëve. Pra nëse babai ngren zërin ndaj nënës, pra nënës së fëmijëve të tij, gruas, i hakoret asaj, e kërcënon atë, apo e ofendon atë, e ul pozitën e nënës në sy të fëmijëve. Dhe kjo është shumë e keqe, shumë e rrezikshme. Por nëse edhe në momentet e acarimit, se cili nga bashkëshortët përpiqet ta kontrolloj veten, ketë durim, nuk edhe nëse njëri ka tendencën e inatit, ka tendencën e zemërimit, ka tendencën që të kalojë në ofendim, përpiqet ta qetësoj. Dhe jo nervozizmin ta shoqëroj me nervozizëm. Jo ofendimin ta përcjell me ofendim, acarimin me acarim. Dash më keq, nëse babai, burri ngren dorë mbi gruan e tij në sy të fëmijëve. Kjo është një edukatë e keqe që e merr fëmia dhe më pas e vepron me bashortin e tij në të ardhmen. Prandaj sipas statistikave, pjesa më e madhe e kriminalëve, pra njerëzve me natyrë kriminale, janë rritur në familje të dhunshme. Pra nga ata ambient ku ata dhe duhet të merrnin ngrohtësinë, qetësinë shpirtërore, dashurinë, aty ato kanë marr indicet e para të dhunës, të kriminalitetit, të egërsisë. Dhe kur këtë gjë e kanë antarët e familjes me njëri tjetrin, atëherë si do të jetë në raport me të tjerët? Akoma dhe më rënd, akoma dhe më e keqe. Por nëse antarët e familjes kultivojnë dashurinë, ngrohtësinë, butësinë, fjalën e mirë, kur e shohin që dikush është i acaruar, e lë për momentin bisedën e ndërprer, derisa të kalojë momenti i acarimit, të rthjellohen, të qetësohen, pastaj vazhdojnë pra bisedën, në qoftë edhe duke u larguar nga fëmijët në një ambient tjetër, në një dhomë tjetër të banesës. Me qëllim që fëmijët të shohin vetëm mirësi për i prindërve të tyre. Dhe në shtëpi të ketë vetëm mirësi. Dhe profeti alayhi salatu wasallam në një hadith të tij thotë: "Inna Allaha idha habba ahle beitin adkhala alayhim ar-rifq." Kur Allahu do antarët e një familje, u jep atyre butësi. Pra nëse në një familje ka butësi,
prindrit, fëmijët, janë të butë me njëri tjetrin, kjo është shenjë që Allahu e do atë familje. Por që të arrish të gjë, së pari kërkohet që ti lutesh Allahut, që t'japi butësi në familje. Dhe të veprosh shkaqet që të ndihmojnë në këtë gjë. Dhe nëse e arrin këtë gjë, atë ka arritur hajrat më. Është një treguës dhe një shenjë që Allahu do hajrin për antarët e kësaj familje. Çështja 4, mirësia ose veprat e mira. Mirësia në të vepruar. Thot Aisha radiallahu ta'ala anha se nuk kam parë njëri më të buzëqeshur se sa profetin alayhi salatu wassalam. Pra në familje profeti alayhi salatu wassalam ishte i buzëqeshur. Nuk ishte i ngrësur, i vrasht, i ftoht. Mund të ndodhë që babai ka pasur problem në punë apo me dikënd, ka pasur debat të ashpër, apo shlodhur nga puna e ti, nga problemet në punën e ti, nga njerëzit negativ që kanë qëndruar pranë ti, dhe ka pasur të bëjmë me ta. Dhe kjo gjë ka akumuluar të ka i zemërim, inat, nervozizëm. Nuk duhet që me këtë pamje të hyjë në familjen e ti. Shihni profetin alayhi salatu wassalam. Profeti alayhi salatu wassalam me përgjegjësinë më të rëndë, më të madhe. Dhe sigurisht të mos mjaftonte kjo gjë, mbante mbi supë edhe hallet e sahabëve të tij. Mbante mbi supë edhe hallet e sahabëve të tij. E megjithatë kur hynte në familje i buzëqeshur. Sallallahu alayhi wasallam. Dhe nuk e bënte ndonjëherë, por e bënte vazhdimisht. Prandaj thotë Aisha, nuk kam parë njëri më të buzëqeshur se sa profeti alayhi salatu wassalam. Dhe në surën Al-Ahzab, Allahu i lartësuar i drejtohet bashkëshorteve të profetit alayhi salatu wassalam duke u thënë: "Udhkurna ma yutla fi buyuti kunna min ayati llahi wal hikma." Lexoni, përkujtoni, thot, mendoni, bani në mendje ato që lexohen në shtëpi tuaja prej ajeteve të Allahut dhe urtësisë, pra urtësisë profetike. Cili është kuptimi me fjalën mbajini mend, veproni? Prandaj dhe muslimani, ato parime fetare nëpërmjet Kuranit, nëpërmjet haditheve profetike që kanë të bëjnë ato norma morale, rregulla me familjen, nuk duhet i ketë thjesht bagazh në kokën e ti, por ti veproj, ti konkretizoj me antarët e familjes, me shtëpinë e ti. Thotë Umeri, vjen një person tek Umeri radiallahu ta'ala anhu, dhe pa një nga fëmijët apo nipërit e Umerit që luante mbi trupin e Umerit. Pra Umeri ishte i shtrirë dhe fëmijët ishte hypër në barkun e Umrit, dhe Umri ishte kryetari i muslimanëve natyror. Hynë ky vartës dhe i çuditur thotë: "O kryetari i besimtarëve, si lejon këtë gjë të ndodhë?" Pra quaj ti mundesë autoriteti të burrit, të kryefamiliarit, të pushtetarit. Umri tha: "Pse, çfarë ndodh kur hyn ti në shtëpinë tënde?" Ai tha: "Kur hyn në shtëpi ikën me vrap i vogël dhe tremet i madhi." Kur hyjë në shtëpi, tha, idëm me vrap i vodlin e tremet i madhi, o bëbor kur shërdi, i vodli i të në qifet. Umeri, tha, njësi ty nuk e meriton të drejtoj muslimanët, dhe e hoqin nga puna. Subhanallah. Njësi ty, tha, nuk e meriton të drejtoj muslimanët. Nuk ka butësi, nuk ka mëshirë. Kur s'kan as familjarët e tu, qëfar më pretendosh për të tjerët? Kur nuk kanë mirësi për te e familjarët e tu, çfarë më pretendosh për të tjerët? Edhe në një thënie tjetër të tij thotë: "Më pëlqen që burri të jetë si fëmijë në shtëpinë e tij." Cili është kuptimi? Kuptimi është pra që
prej edukatës, hajrit, mirësis në familje që shfaq, është edhe angazhimi me lojrat e fëmijëve. Nuk po them që nuk është kuptimi i umrit që për ditë të lush me kalamajt në shtëpi. Gjithë kohës. Jo. Por ndonjëherë merresh me ta. Bësh pjesë e dëfrimit të tyre. Bësh pjesë e lojrës së tyre, Pra zbret në kuptimin e mirë fjalës në nivelin e tyre. Sepse kjo si çfarë cilat janë efektet? Efektet janë ngrohtësia, dashuria që fillojnë dhe ndjejnë, afrimiteti që ndjejnë anëtarët e familjes, fëmijët me prindërit e tyre. Thot Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, thot luaj 7, eduko 7 dhe shoqëro 7. Luaj 7, pra luaj me fëmijën derisa është 7 vjeç. Pra është në një moshë ka nevojë më të madhe, më të shpesh nga ty që të merresh me të, të bësh pjesë e dëfrimit të tij, e lojës së tij. Dhe pra në vend që të jesh thjesht autoritar, serioz, eduko 7, pra kur e kalon moshën 7 vjeçare dhe po i afrohet moshës së pubertetit, fillimit të llogarisë, atëherë shtoje masën, dozën e edukimit. Shtoje në mënyrën e duhur. Sepse po fillon formohet karakteri tek ai. Dhe kur dhe me fjalën tjetër shoqëro 7, pra kur në 7-shën e tjetër të fundit që përmend, raportin tënd me fëmijën ta kesh edhe si raportin e shokut me shokut ndonjëherë. Jo thjesht ai babai që duhet më dëgjosh mua për çdo gjë. Në normalisht që duhet ta dëgjoj për çdo gjë, por jo thjesht ai autoritari i friqshmi në familje e tjerë. Jo. Por ndonjë herë ai duhet të ndjejë te ty edhe raportin e shoqërisë. Pse? Sepse një hall, një problem që mund ta ketë fëmia apo që të duhet ta diskutosh ti me fëmijën, mënyra më e mirë ndodh që të jetë kur e diskuton në një raport sikur e kesh shok me shok. Sikur e në një raport shok me shok. Fëmijës mund t'i ndodhin probleme në shkollë, mund t'i ndodhin probleme në rrugë. Por, për shkak të autoritetit që ka prindi, autoritetit të pruar, ftocis, distancës që mban, mundjesës së ngrojës, apo asaj shoqërie që mund të që po diskutojmë, nuk e përmend fëmija, nuk ja përmend prindit. Dhe mbetet fëmija në atë problem. Apo mund të vuaj pasojat e ati problemi. Sepse nuk gjenë të babaj, të nëna, një riu në dur, që t'ja trajtoj problemin me qëtësi si që mund t'ja trajtoj shoku shokut. Se mos në kohën ku jetojmë, ku fëmijët tanë, jo vetëm ne, por edhe fëmijët tanë, çdo ditë përballen me fitne. Çdo ditë bombardohen me antivlera. Në shkollë, në rrugë. Shumë problem. Duhet ta bëj prindi musliman duhet ta bëj edhe më shpesh të raport. Të kaloj të ky raport me fëmijët e tij, pra si shoku me shokun her pas here. Në mënyrë që ata të gjejnë lehtësi për t'u hapur. Dhe jo të gjejnë porta të mbyllur, të gjejnë ngurtësi, të gjejnë ftohtësi, të gjejnë një mënyrë të prerë të trajtimit të çështjeve. Jo, po. Du, zdu. Ik, mos ik. Jo, ka nevojë për më tepër. Ka nevojë për durim, ta dëgjosh fëmijën deri në fund. Ta hapësh fëmijën tënd. Kur shetet ai që ka një problem, ka një diçka që s'po duket normale. Mos ja kërko vetëm thjesht me urdhrin e babait, e prindit. Fal, çfarë ke? Jo. Hyrën në komunikim me të si një shok. Sepse kjo gjë e bën më të lehtë tek fëmia. Dhe gjithashtu tregon Aisha radhiyallahu ta'ala anha se kur profeti alayhi salatu wasalam fliste me dikënd apo ai tjetri i fliste profetit alayhi salam, profeti alayhi salatu wasalam ishte tërësisht i përqendruar tek ai. Tërësisht i përqendruar tek ai.
Pra nuk është mirë që kur antarët e familjes flasin me njëri tjetrin, secili flasin dhe secili me celularin në dorë. Thjesht dëgjojnë zërin e njëri tjetrit, por kuptimin se çfarë thon, se kanë. Ose thjesht përgjigjen me një po, jo. Aha. Aha, aha, aha. Pra, nëse vjen në darkë në shtëpi, fëmijët i ka marrë malli për të, po çu dhe bashortën. Dhe sa hyn në shtëpi, kap celularin. Çfarë do të ndjejnë fëmijët? Që mezi e kanë pritur ardhjën tënde, janë përmalluar për ty, kanë dëshirë të përqafojnë, kanë dëshirë të dëgjojnë, kanë dëshirë ti dëgjosh, kanë dëshirë të tregojnë diçka. Vinë, ulen pranë teje, të përqafojnë, të puthin duar, dhe prindi kap celularin. Kjo është mos përfili. Dhe nuk mund ketë hajre në një familje të tillë. Nuk mund ketë mirësi të plotë, të madhe në një familje të tillë. Kur antarët e familjes komunikojnë me njëri tjetrin dhe se kanë me njëri njëri tjetri. Çfarë na mëson Aisha radhiyallahu ta'ala anha? Na thotë, kur dikush fliste me profetin alayhis salam, profeti alayhis salam ishte tërësisht i përqendruar tek ai. Tërësisht i përqendruar tek ai. Sepse kjo shpreh dhe respekt, shpreh impenjim, shpreh përkushtim. Dhe antarët e familjes janë më meritorët për të gjë. Për përqendrimin tënd, për përkushtimin tënd, për impenjimin tënd, për interesimin tënd. Dhe kjo është edukat. Ama nëse mënyra e prindit kyshe në celular, kjo është mos përfillje. Kjo e bën fëmijën, e pret fëmijën, e bën që nëse ka diçka për të thënë nuk ta thot dot, djali apo vajza. Nëse ka një problem nuk ta shpreh dot. Dhe jo vetëm në atë moment, por për herë, e mori e këtë mendim, e formoi këtë mendim të koka ti, babai s'ka interes për mu. Dhe ftofen marrëdhëniet. Ftofen lidhjet. Ftofet përkushtimi. Hum khairi, hum mirësia. To vlezër janë çështje që ne si xhamat musliman, ne si shoqëri islame, duhet të jemi shumë të kujdesshëm me familjet tona. Duhet të jemi shumë të përkushtuar me familjet tona. Mund të jesh aktivitet të lodhshëm, të gjatë, por kur vjen në familje, harroje lodhjen. Harroje mërzinë. Përkushtohu ndaj tyre. Sepse ajo lodhja e mërzitje që ti përballon e bën për ata. Dhe më tepër se mbushjen e barkut, mbulimin e trupit me rroba, më tepër se kjo gjë ata kanë nevojë për ngrohtësinë, për përkushtimin, për shprehjen e dashurisë nga ana e prindit. I jetojmë në një kohë dhe një ambient të mbushur me fitne dhe sfida. Lënia pasdore e fëmijëve ka sjell probleme tepër të mëdha tek fëmijët e muslimanëve. Problematika shumë të rrezikshme, përhapje të gjunaheve, zhytje në gjunahe të rënda. Nuk është exagerim nëse themi edhe në imoralitet. Shpeshherë duke mos bërë dallim ndërmjet fëmijës së një muslimani dhe fëmijës së një xahili. Duke mos u dalluar fëmija që rritet në një familje muslimane me fëmijën që rritet në një familje xahile. Lënia pasdore. Duhet përkushtim, duhet angazhim, impenjim i madh. Tolerimi i vogël sjell pasoja të rënda. Ne lutim Allahun e lartësuar që t'i ruaj familjet tona, t'i ruaj fëmijët tanë, t'i mbushi shtëpia tona me mirësi, me hajër prej ti, t'i bëj ato të bereqetshme, të mbizotëroj të këne butësia dhe dashuria Allahut të lartësuar. O subhanak Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.